Një minutë përpara se Tritoli të shpërthente tek dyqani i kozmetikës në Tiranë, kaluan dy udhëtar të rastit, por që për fat nuk u lënduan. RTV pa videon me pamjet e të gjithë ngjarjes. Në to shfaqet një makinë zezë që ndalon pak minuta pas mesnate, 50 metra larg sheshit Wilson. Nga aty një person, në duke i ri, vrapoi drejt derës së dyqanit, i veshur nga këmbët te koka me të zeza dhe me kapuç, mbante eksplozivin në dorë me fitil rreth 15 cm të ndezur, dhe brenda 5 sekondave, e la poshtë derës së dyqanit për t'u larguar më pas me të njëjtën makinë. U deshën 4 minuta, që pako rreth 50 gram tritol, të shpërthente në objektin kozmetik, Divine by Nisa, të Enisa Pirollit. Goditja ishte fuqishme, aq sa zhurma u dëgjua në një pjesë të Tiranës, dëmet ishin të mëdha, xhama të thyer, orendit brenda të shkatëruara. Enisa Pirolli kishte ardhur nga Laçi dhe 4 muaj më parë mori këtë ambient me qira, paraprakisht hetuesit dyshojnë që ngjarja ka lidhje me konkurencën, por nuk përjashtohet mundësia e ndonjë konflikti tjetër dhe të jetë për kërcënim. Megjithatë, Pirolli ka mohuar të ketë probleme me njëri, shpërthimi dëmtoi edhe kabujt elektrik dhe i gjithë pallati, mbeti pa energji dhe OSHE nisi punën për rikthimin e saj.